Jemi këtu bashkë me Malthorin në që na ka hap programin në mënyrë fantastike me një këngë të jashtëzakonshme. Shqipe me dy krena. Jena. Ku se zi? Oh, sa e bukur. Faleminderit. Teksti dhe muzika e Ilirit, a? Teksti muzika Ilir Berani, orkestrimi Ardian Kastrati. Ardiani, a? Po mi e shumë pastaj angoj kemi këtu unë ka hubrik aty. Ashtë e mirë, shësit ka me të menirë në kujti. Shumë e bukur, absolutisht, me elemente, me edhe zëri ytë është shumë interesant në mes të asaj melankolikës, po dhe dramatikës. Ka një, nuk e dia përdoret në muzikë, jo, po, si po vete kënga? Mirë, shumë mirë. Mirë? Mirë, jasë zakonisht. Në realitet, ti kam baru studimet, Malson, në Prishtinë? Në fakt, nuk kom pas diplomua, unë e kom dalë në studime në vitin 2001. Ishte vjeshta e 2001-shit, kom dalë nga Podgorica në studime në Prishtinë. Në Prishtinë. Edhe tash jemi me 2022, do më thonë 20 vjetë janë ba. Po, mi e shumë. Pa të fillu me studiut, për qëfar? Kom studiu gjuhë letërsi angleze në Universitetin e Prishtinës. Ishte një sfidë re për mua, une kur para ty më duket si jom kënë në Kosovë, po kam kaluo prej momenteve të para e arzakonisht mirë. Dhe mërgjansia e Kosovës. E bukura, na ke tha një herën e një prononcim për Nikolën, e jashtëzakonsh ma jo pjesa, kur i ke tha Nikolës po shkoj për Amerikë, që të ka thonë po si mërburi dhe ju. Na po mundohemi mu pregadite me mbetë këtu e që të mos ikime dhe pastaj ke heqë dorë këtë. Ashtu, mas një debati me një artist të madhë që e kishe idol edhe që pastaj ishit bashkë në një skenë, në një band, edhe që ini edhe sot me sukseseme, është tërgimi mirë që ta dëgjojnë të gjithë. Ashtu vërtet, nuk është kështu as trilim as kur gjon, po një gjo shumë e vërtet. Unë veç të isha në fazë të krimi tim si këngtare, kisha ondër me u bo këngtar shqiptar. Natyrisht, nga se ndoshta ma shumë kisha ondër se ata që ishin lindë rritë në nivel shqiptar, po unë isha lindë rritë diku tjetër, në Podgoricë, edhe ishte një ondër e madhe për mua. Edhe isha në të fazën e krimit si këngtar dhe nuk e di kush ma mushi ashtu menë në Daja, më duke t'ishte Daja në Amerike dhe me Arkney me studio e kështu, edhe pse nuk e doja unë, asë mërgimin përgjësi nuk e kom dashë si fëmi, sepse mërgimin a i mërë të kretë njerëzit më të mirë që i kishim në Malësi. Si do mos ajo pjesë. Po, edhe më kujtohet, kretë Shqiptaria edhe Kosova, po si do mos ajo pjesë që jemi pak. Edhe më kujtojnë ato dhimet e më dha si kja ishin gratë tona edhe jo besaveç gratë po edhe plesë kur do që shkonë të dikush në Amerikë. Mande i kisha një para verzionit, absolutisht. Si në formë vajtimi, a? Si në formë vajtimi. Shumë lotë, shumë rëzi, shumë. Mande jo në prej fëminisë më ka metën e kujtesë shumë të keqe edhe nuk e do isha atë mërgim, po në një bisede si përshkohan studiot Nikolës i thomë ma kanë mush tashmenën me shkua, thashe burë. E kështu edhe mete dhe më kritikoj shumë rëndë, mirë më ka bo, si e buri dhe u të ato në këto i bonem bashkë këta e këta gjonë, edhe u kryove gati jetha për me fillu o medalë skenë, ta më e ti do me shkua që tash, edhe unë, ato emocionet momentale aty, natyrisht që u bashkuen edhe me ato të mija ta e verzionin daj mërgimit, edhe unë e vendosa aty në studion e ti, thash fjallën, jo ty, po vetë vetit, më sparit, nuk ka me shkua. E Malsor, është shumë interesant, sa mirë më vjenë, qëfar mrekullie ndodhë të ka i fuzionimi i shpirtit e i gjakë të onë të përbashkët e indjenjes e i dashuris për atë dheune, për venin e për shambull dy njerëz që unë i qmoj shumë dhe ata vlenë për të qmuar gjithmonë profesor doktor Anton Berisha që i kishim edhe rektor një ko edhe një kondë një prele ajo në dy njerëzit që më kanë thonë aman të ne përkrahish Malësorin se rëndësi ka që ajtë kaloj mirë këtu edhe të mos na ikit, mos shkoj në Amerika po dikun tjetër se kujtohet shumë mirë, ishte telebingo kosovare dhe se s'jom gabi, me njerë mas luftet ato vitet e para edhe kishe ti bashkë me Mihrien që natyrisht është edhe atërë dhe sot shumë kënaqësi kur do që omë mësafirë sinqerisht të ju se përmenda pak më erët i një njerës shumë pozitivi ka e strada tonë do njerës shumë pozitivi edhe me mikëprica ata nuk harrove do të jemi të gjithë pa mjaftu shumë jemi pozitiv në shqiptar do të shumë a shumë pozitiv me qenë absolutisht po ju dy jini shumë pozitiv edhe unë e dua ata
Brenda, këtë kësaj bisede që e fillum, më thonë drejtën, këtë spontanisht e kësa më ndu ndryshe fillimin. Ja, biseda kur bëhet prej shpirtit, 20 vjetë nga kënga kthehuni. 20 vjetë, shumë është e vërtet. 20 vjetë. Kthehuni, e mos në lirin. Viti 2002, do më thënë si vjetë bëhet 20 vjetë në vjeshtë. Ishte viti 2002, unë në vitin 2001 dola në studime këtu edhe kisha para atyjt një dy albumet mija të realizume në nivel lokal ma te pra tje, edhe dola këtu, bëna një loj pauze, pak me pase që ka kalon ma te për do isha me u paracit para publikut ma gjonë, edhe lindi konga kthehuni. Ishte vjeshta e vitit 2002. A ja shpjegove i lirit këtë dhimbjen që ma shpjegove më këtu? Absolutisht, po. Ata lot, ato vajtimet që po shkojnë të rritë të rritë? Ishte problem me nëzoni lirin, se e thisha disa erë në telefon, isha këngëtar i ri, edhe me gjitha ta dolen, ishin ato turneja aty të kujtojnë, ato legendare që kishte sidomos gjenerata juaj, edhe në një takim të parë me to ishte me i bashkëshorten Gilin, kolegen ton të dashtun. Absolutisht. Edhe ja spigova unë. Unë më mërë të menja, dojsha me lypë, me porosit një këngë në fakt më ritmike. Mirë po një mjeshtri madhë të ledzon neve, na ledzon kush jemi e qka jemi. E ndërkohë unë i tregova paka shumë për dramën tonë që na kaplon të edhe na kaplon besa edhe sot në malësi. Natyrisht mjeshtri i madhi incizon ato e senet ledzon edhe kushje që ka je. Pas e unës jam shumë për këto farë stile e gjonë e sen, po për një stil tjetër që nuk ishte shumë largë populores edhe mas një dy muajve më duket më thiri i liri edhe thot e kom bo një balad shumë bukur për malësi. Do të gjëgjosh, po si jo. Vetëm si demo incizim kër e kom dëgjue, kisha tekstin për para ata unë e kom me të pa mendë. E le ma kur kemi shku të gjevë dhe aty dhe të gashi me realizu në studio. Kështu, se unë e di që shkon edhe në përmbrëmje edhe në përdasma, a ke grup të ndin orkestral? Po, e kam grupin tim, varet shumë edhe nga kërkesat e organizatorve ose dasmorve, dikush kërkon sintin, dikush kërkon orkestrën, por po. Shëqër zotit jam njohës që le ta din këtë. E kam një njohëri ko gjatë gjonë të muzikës onë prej folklorikes, populores, që është shumë mirë në përgjësi edhe shëqër që po i dim këto, unë jam rritë me kongë të veteranëve tonë të muzikës, po edhe gjatë në generatës tuaj, besa kështu që jam i pajisën kështu paka shumë me gjonat mira. E kemë suta që ka dojnë në dasëm, i shikon edhe godet pas taj, pam, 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 pam. Absolutisht, ose në mramë jarë këtu. Sa dalon jetë e stradeske sot nga i momenti kur ke ardhë për herë parë në, kur je fut në këte botë, në këte jetë e stradeske të Kosovës? Edhe ato shqiptarën për gjithësi. Po, nuk dalon edhe aqë shumë, me përjashtim të aty në që ndoshta... A kemi shku të përparu, atë të degradu? Jo, kemi shku të përparu, nuk ka diskutim. Samir, që të nëndi përparu. Falenderit, absolutisht po. Ne kemi punu një numër shumë të madhë kongve në përgjithësi, nuk përflas veç për mua, po në përgjithësi kolegët e mi, edhe ju e dini kemi përparu edhe me studio muzikore, po edhe me videoklipe. Pak ndoshta është mungesa e këtyne festivaleve të cilët ju i mbani mend shumë mirë këtu, aty kisha bëndoshta një apel që Kosova, sidomos Kosova, se Tirana është pak më në rregull me ato, kisha bëndoshta apel që ishken mirë me pas festivale edhe të muzikës populore, edhe të arktuosës edhe këtyne gjanëve. Por po, kemi përparu absolutisht po. Shifni, është edhe një gjenerat tjetër e re e cila ka pruni frym të re të muzika jonë, është hip-hopje tjera të... Absolutisht, muzike kohës, bile janë më të mirë. Edhe në Balkanë, në që kemi përparu, folk muzikës. Absolutisht, është diskutuat, ta që se me gjenerat që kënë kjo gjë dhe, ajo është absolutisht një vlerë, shumë e madhe. Ka pas të nësull me të ndryshme të meloseve tjera që bashkojnë të ajë shundi, thomë në muzikë, të jedin që ka është, por me gjitha ta ka rezistua muzika e mirë. Eshi, folk muzika e mirë, me gjona bashkohore, ashtë aty, me gjitha ta prapër Shqip, edhe veç bjere zotë, veç për para. Po, absolutisht. A ke mujtë me vrejtë, bi fjala, ose në mendjen tënde, a qëndronë në i farë mendimi si kur
un mund kaloj më mirë në këtë region shqiptar apo në përgjithësi, kështu. Edhe në Brëmbi edhe në Das, madhe në. Absolutisht a beson që jo. Jo, absolutisht. Në fillim e kisha pak si një frikë të vogël, si kam e mprit filon rajoni e sen, por jo. A përdor një strategji kështu në të goditurit e dasma dhe sidomos? Po, sigurisht. A përdor një strategji? Sigurisht, normal. Pa tjetër. E din cilin rajon këndon, ma ndej pak edhe i pajisun i din atë gjonë edhe historike. Pregaditës, fat. Përmendo një emën të mi, sidomos nëse ullesh në sofer i këndon do kangë të vjetra. Ato adetet e kështu në... Absolutisht, normal, duhet me dita, artisti duhet me kemi gjithon. Se si kur dalojnë nga paka. Po, po, duhet me prek, me dit, me prek ku. Mirë, pa kush ma din këtë mbija. I thashe sot një kemi këtu djeloni rentakar dhe thashe unë me qëllim tha kone kemi musafirë kështu i thashe dhe malësor për në koqajnë tha për Shqipnije këra për Shqipnije po për zonë për Shqipnije se që të njojnë malësori pas da i thashe malësori pa që ashtu me burë vetëm ata që më kanë shok friend sa atjene për këto rjetët sociale ma din edhe mbija emnin. Bile do portale tashkove të fundit kur shkruajnë për mua si kur qëllimisht ma qesin edhe mbiemrin. Edhe mbiemrin. Mirë po bojnë, mirë po mua më njojnë edhe për emën artistik shkurt malësori. Tashi, kur e mendon dikur si ka qenë në Podgorice, në përgjësin e viset shqiptare, jashtë Kosovës, me pas Kosova dhe u okupua rënd, por është e jashtë zakonshme. Fshati Katërkoll ne ka dhënë kryeministri. Katërkolla, po. Kraja ne ka dhënë kryetarin e Akademisë Shkencave dhe të Arteve. Absolutisht. Edhe Podgorica Malsorin. A mos ju kena përkthel pak fort juve? Jo, për zotën, e përmendë pak më herët, faleminderit. E përmendë pak më herët profesor Anton Berishajn. Unë tash vonë kam udhëtuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës bashkë me to. Edhe deshti zoti, shkaku i një farmjegull e këtu në aeroportin tonë në Prishtinë, na e shty një pak dhe fluturime, u deshti me bujt një notë në Stambol, edhe patëm kokë shtu me bisedu o bomë. Edhe, aj e përmendi tha, kjo Kosovë, une e kom thot pak ma shumë përvojnë këtë Kosovë se sa ti, se kom dalë disa dekade dhe thot paratejet, pa shumë interesant edhe unë po e përmendi, Kosova ka qenë po edhe është një lokomotiv, ta them ashtu, në kohën e ish Jugoslavis ka qenë lokomotive krejt trojeve shqiptare në ish Jugoslavi. Sot është po ashtu lokomotive krejt trojeve shqiptare për të mirë. Ashtu vërtit? Edhe e përmendi një sen shumë interesant, tha, këta vlaznit tonë, thot, këtu nuk ju intereson nga je. Bile sidomos kur je prej një rajonit tjetër shqiptar, hala ma shumë që të jynë për para. Këtu, thot, mund bëhesh president, kryeministër, qka do prit të zot që këta e këshyrin atë sen që thoj ke të no me bëhe me a nuk e di, a do të kishtë të qenë ashtu. Unë e besoj se do të kishtë të qenë edhe të no, por ajo zemër gjansia e Kosovës. Absolutisht. Kosova në vitet më të vështira, ju e dini, këta paramejet, edhe kur ka qenë e plagosun me ato kupime të ronda, me sene Kosova ka qenë e ka pas epitetin e nonës tonë këtu. Edhe sot është ashtu e të duhet me dhënë gjithë shka për të. Po kjo nona i ka pas, se dhe gjonë, i ka pas gjymëtyrë të veta gjithë andej. Ku strehu dhe vdi që merë Prizrenin, në Ulqin. Qep, ashtu është, shumë e vërtet. Në Ulqin. Kam qenë për 28 nëntor, kemi qenë me Mihrije në Ulqin, kemi këndu dhe ka qenë i mbrami jashtë zakonshme në krejt këtë. Tashi njerëzve ju interesonë edhe jeta kështu pak ajo prapa kuintave. Me kanë kalon mas miri prapa kuintave, prapa perdeve të skenës? Me kanë bashkëpunon? Unë kam punu me shumë krijues të muzikës sonë. Me gjinin e lirin dihet ata dy. Ata i kam shok të mirë, kreti kam shok, sinqerisht. Qështë mirë, me tre shikia me pesën. Me pesën. Gjinin e lirin i kam edhe kojshi, ma ndej ajo telefonata e parë kërësisht që vjen nga Iliri, apo dalim sot po, unë nuk jam për jo kur, natyrisht. Apo dalim sot e... Ma ndë jam do kolik të mi, thot, që au bo vlati vetëm me ta po del, po nuk është ashtu, po me të vërtet telefonata e parë, ma ndë jo me Gilin, Ilirin, me këto, me Sabriun, me Sinanin, me Mrushin, Vjolësën. Bile ju veç vazhdo një dilni, veç tërna dhe neve, ka jera. Absolutisht. Po neve tash edhe na e kanë mësua vendin dhe po vinë kolegë tonë aty e është knatësie madhe. Ku është kjo, se do më në baron?
Edhe në baron, edhe në prins, po ja u bojmë mirë klam, kështu, edhe në prins kafe, jemi taku me Lorën sa herë. Aba me të vërtet është naci për një men e madhe. Unë kam punu me shumë krijues, për një men të skenë sonë, por mas shumëtit kam punu me Ilirin. Ashtë interesant, jam një farë tipi interesanti se unë punët, gjdo punë, gati njëtën teme, kom qef me krye me shoqenin teme. More edhe a blej noj qka noj makin, ose shes noj makin, ose qka do qka bjen, unë me shoqeni kom punë dhe kështu është puna u krye mua beti. Kështu që nga se rrim shumë me Ilirin, bajmë edhe mua bet, qka dojnë atash, dojnë a me bani filon kong, në regull unë asë, kush jam unë me aprish ati kryosit asë të madhë, po kam punu me shumë, kam punu me Gjendet Gashin, me Florin Boshnjakun, me Naim Krasniqin, me Ilir Tolaj, nishtë kompozitorin e Marigonës, me Shefqet Hoxhën Shekin edhe me plot tjerë, që ka qenë dhe është për një mendin derë shumë i madhë për mua. A kalon mirë me të gjitha? Absolutisht, a keme me një kanë kështu në i... S'kam qka me kur kanë keqë. S'kisha me pasë. Se? Se keqë? Ne i tokë me dakë, tu s'ke pasë. Ja, besa, zotit, edhe medalet e marrin krejt punë e madhe. Po familja? Familja... Nusja përru? Nusja po, nusja në kam prej Prishtinë, të është prej familjes Vlasalive. Po e kemi ditë na që është me të lidha, po këtë hajtë. Po, a beshe të mirë. A ma mirë, Fatmir, ja. Qa në i kusherinë e sinonit, ha? Kushin e Sinanit, seriosisht janë shumë afer bile kështu me breza, bile Sinanit a thot kush e thret dhe është një familje të për mirë, po tash me bo me folë shumë për miqë këta shqipet tonë, a thot po i lavdronë. Unë e po i lavdroj, sepse... A jemi tutë majtë mirë si dhona? Po besa zotit të për, sinqerisht, ma mirë s'ka. Mu falenderu kështu në... Absolutisht. Saj për këtë shëndetit qijet kjo, gjithmonë faqet mështë i kina majtë. Ma banë të mirë toni ati në regji parë, thot që aje për tri, thot diqka pak, dhe është mësëm vetë. Dhe veti Vlasalit. Veti Vlasalit. Une absolutisht nuk kemi këshirë në këta farë rajone, se në kusha qka në emi shqiptarë, kjo është kanë bëgjitha, edhe shëqirë zotit në ka dalë mirë. Familjen tjetër e kam atje, prindrit i kam në Podgoricë Hala, në e kemi një banes atje, baba mu ka rritë në Podgoricë, më është rritë, më rememënti, gjenërate dytë. Edhe, dërsa vlau e motë rajonë, Tuzë, kështu që Tuzë i Podgoricë, afra aty edhe shkojmë shpesht. Se keni problem. A jetu banë i album të rikë, kanë të rejë, diqka... Tu përgadit se po vinë do asma, da ki kështë kojnë mërë kashin. Vërtet. Une për programet e fund vitit i kam realizua dy kong, ishte konga Shqipe që e dëgjuam, ma avon do të këndoj edhe një kong tjetër, Hynesha, është Hynesha në front, në fakt. A, Hynesha në front? Në e dim krejt qka është, është një kong shumë e bukur. Edhe kësaj kongë, tash jam ty me ja realizua edhe videoklipit, se po më duket shumë gjënohë me lënë pa videoklip, se është shumë e bukur. Është me ato motive tona shqiptare edhe në intro e në gjona, e të regon një histori dashni shumë bukur. Po, para një dy jave, unë e kom realizu edhe një kong tjetër, është një kong për dëshmorin Fatmir Ibishin, komandant Fatmiri, dëshmori i pari ishte për në bështë që ka mbet në gjinën e preqezës. Ishte nga Uglari i Gjiladit, edhe mua merdhi një kërkesë nga ish komandanti për gjithë shumë u që për më bështë Shefket Muslija. Shefket Muslija, dhe më edhe a i kishë pasankua një shoku tim të ngush një biznismenit, një farë Granit Salihu të Tërnovcit, nuk ma bani, thot, hala, adikush një kong që 20 vjetë, thot, garenja e ti, se ishte bashkluftari ti, edhe kishë shoku e më Granit i veç më thiri malsor, thot, duesh me bon, kry, edhe e ban. E pa bukur shumë, na kena me ta dhënë skenëm, na kënu kongën e dytë dhe me na ardhë më shpesh në spektaklin ton Odeon. Faleminderit. Duar të rukitjes e dy jonë s'kemi me tjetë. Faleminderit shumë, Naim. Faleminderit Mihrije Lora, që në si e madhe me këmë të ju, sincerisht. E, që ka me thonë, veç me i përshëndet gjithë shqiptartë ku do që jonë. Miruat Zoti ka do që jonë, në i duëm krejtë. S'kemi të ty? Faleminderit shumë që ishë. Faleminderit, që në si e madhe. Shqetitoria e rinisime, ma të bukurat kujtime. Zemra veç një her jetoj, studenten dashuroj. Oh, studenten dashuroj.
kitar. Ajo puthja jo ne par. Kor dikti jo një dashuris, qaj për ditët të rinis. Ishe ti për mua, hynesha në fron. Oh, hynesha në fron. Takimet tona dor për dore. Edhe pse stakohemi, njësoj dashurohemi. Dashurohemi. Jam dashuru në këtë qytet. Vi këtu e mbushem je. Ishe ti për mua, hynesha në fron. Oh, hynesha në fron. Ishe ti për mua, hynesha.